Qëllimi është i qartë, por jo edhe mjeti që qënë drejti. Për rrugën drejt zgjedhjeve në katër komunat veriore, Bashkimi Evropian e Amerika po preferojnë dorëheqjen e kryetarëve si zgjidhje më të shpejtë, por qeveria e Kosovës po lëshon pe. Këta thonë se një gjë e tillë duhet të bëhet me udhëzimin administrativ që mundëson largimin e kryekomunarëve. Në këtë këmbgulje dhe kryeministri Albin Kurti të ejnte në Bruxelles. Kjo është rruga ligjore, demokratike, nga poshtë. Imponimet nga lartë nuk janë demokratike dhe as të mirë se ardhme. Me gjitha të kërkesën ndërkombëtare, si kundërshton edhe një nga kryetarët e zgjedhur në veri, Izmir Zeqiri i Zubin Potokut preferon dorëheqje nëse arrihet një dakordim para prak, por shprehet skeptik se është koha për organizimin e votimeve. Varianti i dorëheqjes kishte më qenë më i dinitetshëm edhe për neve, apo dhe sa shkarkimi. Si një ona, si tjetra një herë për një herë, nuk ka kushte për të futur në zgjedhje. Me marrëveshjen e Bratislavës, Kosova dakordua të siguroj bazën e nevojshme ligjore për organizimin e zgjedhjeve. Opsionin për dorëheqje po konsiderohet se evropianët është dashur ta theksojnë në këtë dakordim, e jo tash. Ndërkohë që dikujt i ngutet, nuk është dashur të vonohet. Bashkia ndërkombëtare është dashur këtë kërkesë ta bëj imperative, konkrete, pra të caktuar. Kjo po cilësohet si kërkesë e re jashtë atyre që palët u dakorduan për depërshkallëzim në veri. Nëse ka kërkesa të reja të re, ato natyrisht duhet me ushqyrtu në Bruxelles, por nuk mund të funksionojë dialogu duke u ndëshkuar një anshëm vetëm Kosova. Koha që përmendet në marrëveshjen e Bratislavës për mbajtjen e zgjedhjeve është pas stinës së verës.